really happy. Unë them që na funksionuje si duhet për realizimi o gjolare dhe ta presim shiriti. Shola kemi të mbarë. Kemi beti shumë e madhe, ka qenë kësë kërëtari. Meritat ma të taja, kërëtari ka, po se bërë. Mos ishte kërëtari iniciativa e kërëtarit. Do e mos të zishim. Meritat janë kërëtarit, a përndreshe për shenje për këtë mua betë, a në sevapet janë kërëtarit. Si vape që në mileti që në bindaj, mileti vetëm ka ditë buje për i kësaj, ka pasë në zonë, ka pasë në ka ditë tape, ka 500 euro shpi, a për buje që të kjetë për i kësaj, a këdo më thotë me këtë sot të shalla, ndo është a i krim, a të buje që të kjetë. Garacion u gjë e kemi inxinjerin, të e marim përgjësim profesional. Po, a më nërdra të jetë për kretari. Me këtë që shumë vendose të zjedhim këtë se këtë rast është rast shumë specifik, janë investuar mbi 400 euro nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim. E unë ju garantoj se kanë bërë këto shpërdorime të mëdha në atë kohë kur është realizuar projekti. I kanë ulur edhe kapacitetet e gipave, plus nuk e kanë realizuar projektin si ka qenë parapat. E kretë ki investim për 100 euro që ne kemi investuar si komunë, ka qenë funksion të tejkalimit të mangësive dhe këto shpërdorimeve që janë bërë në projektin parapat. Thjeshtë analizat tona flasin se dikundi mbi 50% të atyre mjeteve kanë qenë të keq përdorura, sepse nuk janë realizuar konform projektit, edhe organin ndikyrës nuk pat nënshkruaj situacionin dhe prandaj nuk u bë edhe pranimi teknik i kanalizimit. Kjo ka qenë dilema e madhe e zotni Jupit, inxhinierit më me përvojë të komunalecit Vullnetit, sepse ne nuk kemi bë pranim teknik të kanalizimit, që të mund të menaxhon ndërmarja publike dhe kishim një situatje ne duheshe të t'i kalëm dhe ne morëm një vendim. Ne thamë du t'a pranëm si tim, këto i bënë lërsimet, matjet, duheshe t'i investojme e 100.000 euro dhe unë thash ne do i gjejmë ato pare. Dhe komplet pare t'u sigurun nga bugjeti i komunës dhe unë thëmë sot kur ne promovim këtë investim edhe komplet pare t'u janë pagujt ndërmarjes publike. Më thënë është një investim puna shkri, nuk ka asë një euro borç dhe unë besoj e marë obligim publik sot, që në motë kësmet edhe këtë rrugë, pri këtu, deri të mesi i fshati, do të asfaltojmë motë komplet më asfaltri, edhe disa rrugisa tjera në Porin, së bashku me rrugën kryesore që kemi dhënë si premtim, Porin Qegran, dhe besoj se vitin që e kemi dhe jetë një vit, që ne e cilësëmë si viti bumit investitit. Paret kryesore unë i kam siguru, këtë e kam përgjësi, inxinjerat dhe firmat kanë obligim që punët të realizojnë me kvalitet. Hajde, vokë e marëm atë kërë, kjo është. Përhajë, ha? Përhajë, dhe qëpë. Kemi bo përfjekjet male të abindim atë dritorin e lemit në shkuk, që të ndalë vardarin, sepse ka pas rjedat mdaja, dhe pa e thoshtë nuk mund të ndalim e, sepse nuk ishim burime tjera të hidrocentraleve ujtë një aftushëm. Mirë, po në ndërkohë pas i njeti ishte i pastër pozitiv, mbrishoj koha, urit në të reshurat, i lishun edhe hidrocentralit tjera dhe në ndërkohet të i kalum disi. Ka kje një situatë i jazë e konshmu, shumë e si ki projekt është ndër projektet ma sukseshme që ne si vjetë kemi realizu në komunën e Gosivarit dhe ma të vështira kras projektit të bazenit në fshatin Devresh, edhe atë gati e kemi përfundu, dhe njëkosisht ditën e komunës do të promovojme edhe shkollën e re ekonomike,
dhe mendoj se krejt këto pun i bëjmë ekskluzivisht me paret e buxhetit komunës, faktisht, pa një ndihmë as minimale për qeverisë. Nëse ju ndihni me kujdes, ne për jashtim Shkupit, ne jemi komune e dytë në Maqedoni që bën investime që ndërton. Mund lirisht i frekuentoni web faqet e ndryshme, as një komunë tjetër nuk bën as një investim. Edhe unë them se ajo përpjekje e madhe, tre vjeçare që unë e kam bo të studentët e mi më din, për ta luftu borxhin, për ta paguajt borxhin, tash jep rezultatet. Sepse shumë isa njerëzë më thoshin, ke pranu shumë borxh, mos e paguaj, bën edhe ti borxhin. E ku një di duhet paguajnë ato. Edhe mendoj se kjo mënyrë e udhëheqjes duhet praktikohet, një sens fundit, forina ose juja, komuna ose jona, buxheti i komunës ose joni, dhe ne duhet të amenazhojmë sikur ne pas buxhetin privat. Vetëm ashtu ai buxhet i realizon qëllimet që bashkë kemi përcaktuar. Dua ta shtoj ta plotësoj kryetarin se më thonë me këtë investim ne vetëm për 100.000 euro që kemi bën, ne faktikisht 50% problemit forinës që kemi zgjedhur. Më thonë shumë pak kolla kemi investuar, shumë problem madh kemi zgjedhur. Edhe me këtë dimenzion të gypit që kemi montu, më thonë 25, jo 25, po 30 vite të ardhshme, lirish mund të kyçim gjithë fshatin Forin me kanalizim, më thonë, mund të dërgojmë të gjitha ujrat e zeza, bile edhe ujrat atmosferike, ky gyp mund të dërth në lumin vardar. Mos e përmend edhe faktin se së fundi do të largohemi edhe harxhimit rrymës atmosferike që ishte i panevojshëm, dhe ato ndërprerje që i kishim me rrymën elektrike shkaktojshin ato vëshime në për pusetat në fshat dhe problemet që veç i din banorët e fshatit Forin. Si imam, si vajis i fshatit Forin dhe fatmirësisht apo fatkeqësisht si një banor i pjesës së fundit të fshatit, mu ka kalon të kanalizimi i fshatit. Prit ditës kur ne kemi fituar kanalizimin e deri në ditët e sotme, ne kemi pasur frikë të bjerë një shi, kemi pasur frikë të ketë pak më tepër ujë të lëshohet, ose të kishim pak më tepër shtëpi, për shkak se neve na dilte kanalizimi në për rrugë, na dilte kanalizimi me gjithë ujrat e zeza në për shtëpia dhe në për obore, dhe në thotë se ne kishim një vuajtje, edhe pse ne kishim participuar në atë kohë për çdo një shtëpi me nga 500 euro, apo me nga, në me thonë, jepeshin në euro, ndërsa të jepeshte një letër prej 30.000 denarësh, atë vuajtje ndoshta, dhe në thotë, me kontributin të cilin e faleminderojmë në emrin tim dhe në emër të fshatit dhe në emër të komplet kësaj pjese e cila vuante, faleminderojmë kryetarin e komunës dhe stafin, dhe në thotë, të cilët veç kryetari komunës i ka organizuar në komunën e Gostivarit, i faleminderojmë shumë për këtë zgjidhje të këtij problemi, i cili është problem për ne ka qenë problem i aspektit shëndetësor, problem i aspektit fetar, shëndetësor do të thotë nuk duhet të hym atë për shkak se është lëmia e mjekësisë ku tregon se çfarë mund të fitojë kjo pjesë nga ujrat e zeza të cilët dilshin dhe ne eshim apo jetoshim mbi ujrat e zeza, ndërsa ai fetar mos e diskutoj do të thotë kur ne duhet të kalojmë nëpër ujrat e zeza dhe shkojmë në xhami të falim namaz do të thotë me ato tesha të cilat neve na stërpikëshin këto. Ne edhe një herë në emrin tim dhe në emër të fshatit dhe në emër të kësaj pjese, faleminderojmë kryetarin e komunës për këtë angazhim të cilin e ka bërë që ne ndoshta më në të ardhme nuk do ta kemi këtë problem apo nuk do të frigohemi se bie shi dhe ne nuk do të kemi katë kalojmë për të dalë, domethënë për të kyçur me fshatin. Gjithnjëherë në sa herë që binte shi ne ishim pjesë e ndarë nga fshati ku në kom asesi nuk dileshte, por edhe me anë të mjeteve që dilshim nuk mbeteshte mjet që nuk barte me vete pa pastërtit që i nxjerrte nëntot kanali apo që dilshin dhe me thonë nga pjeset e disa hapjeve të kanalit. Kjo ishte se i takon të faleminderimit tim dhe në të gjithëve atyre të cilve janë dhe me thonë bashkë të kësaj pjeset, dhe në të cilët kemi vuajtur nga ki kanalizim dhe rimasër.
Unë jam i nderuar sot së bashku me bashkëpunëtorët e mi të komunës së Gosivarit dhe të ndërmarrjes publike komunalec me një mikpritje bujare të fshatarëve të fshatit Forin të promovojmë një investim të cilin do të kisha quajtur investimi më i vlefshëm dhe më problematik që ne kemi realizuar brenda këtij viti. Dëshiroj të informoj publikun më të gjerë se vlera e përgjithshme e investimit është 100.000 euro, e financuar komplet nga buxheti i komunës së Gosivarit. Ajo që është e veçantë e këtij investimi, që u deklarua edhe nga imami i fshatit, ki investim zgjedh një problem, do të kisha thonë, shëndetësor, ekologjik dhe urbanistik të banorëve të Forinës dhe jep mundësi për kyçje të reja në një periudhë kohore prej ndoshta 30 viteve të ardhme. Ki investim sinoj të mbill edhe një problem të vjetër që u kriju me ndërtimin e kanalizimit në Forin. Me sa e din fshatarët e Forinës, ki kanalizim dikur ka qeni finansuar nga Banka Europiane për ndërtim dhe zhvillim dhe i menaxhuar pse jo në mënyrë kriminale nga subjektet dhe nga firma që e ka realizu në atë kohë. Për pasoj të këti menaxhimi kriminal, banorët e fshatit Forin nuk i kishin zgjedhur problemet me kanalizimin, por për kundrazi, kishin probleme të reja me kanalizimin. Ki kolektor që sot zyrtarisht u dha në përdorim, është realizu në kushtet të jashtëzakonshme, në presion të jashtëzakonshëm të ujrave të rriturat të lumit Vardar, dhe unë këtë drejtim komplimentoj shumë ndërmarrjen publike komunales edhe operatorin nga fshati Forin që bën përpjekje të jashtëzakonshme që ta përmbillin këtë investim në vigjilje të fillimit të sezonës dimrit. Unë sot premtoj që vitin tjetër ne do vazhdojmë me turin e investimeve në komunën e Gosivarit dhe në veçanti edhe në fshatin Forin, dhe ju premtoj që ne vitin tjetër do presim një shirit të ri për një asfaltim të komplet trasës rrugore ku kalon kanalizimi ku jemi ne sot, dhe njëkohësisht do të kemi edhe investime të tjera që i adresohen edhe shkollës fillore edhe rrugisave të tjera. Dëshiroj që të përfundoj këtë deklarat time me atë se përpjekje tona maksimale që u bën këto 3 vite, tashmë japin rezultate dhe këto rezultate bazohen në një punë të ndershme, në një bashkëpunim të partneritetit të komunës me subjekte private dhe publike dhe mbi të gjitha në një partneritet korrekt të ndershëm me qytetarët të cilët na e dhanë mandatin neve të përfaqësojmë. Uroj që ky investim të jetë një investim i mbar, i dobishëm, dhe që ju tashë të qetë mos balafaqojni kur më me probleme që i keni pasë në lidhje me kanalizimin dhe me probleme tjera infrastrukturore. Ta gëzoni me rezultate dhe me të mira. Si që dhe e ka boni, unë që si e foli pak para i momi, që duheshtë të buhet e në obuhen e si për shëndetësien edhe për ne që shkëm gjamej, i ruen apakën e baltës edhe si cënë zxon, e ka bua shumë bukur edhe tje felem ndërëm me. Si përfaqësua si ndërmarrjes publike komunalec, fillimisht përshëndes kryetarin e komunës e Gosivarit, zoti Rufi Osmanin, dhe falemderoj për iniciativën, si dhe qëndrimin e forë që e kishtë edhe në përfundimin e këti projekti, projekti shumë të rëndësishëm, pasi me zgjidhjen e këtij problemi jo vetëm banorët e fshatit Forin, por zgjidhjen e problemeve të ndërmarrjes komunalec, pasi ky kanalizim është në mirëmbajtje të ndërmarrjes publike komunalec. Dua ta theksoj se bëhet fjalë për një gjatësi të kanalizimit, mos them se kanalizimi është një gjë e vogël, është një kolektor prej 700 metrash, kolektor i cili në 30 vitet e ardhshme do t'i pranoj të gjitha ujrat e zeza, sidomos edhe ujrat atmosferike, dhe pa problem do t'i dërgoj në lumin Vardar. Si faktu i dytë është se largohemi me automatizëm nga harxhimi i tepërt dhe i që nuk duheshte të ketë harxhimit të rrymës elektrike në pompat që ekzistonin, dhe me ndërprerjen e pompave për shkak se në disa raste kishim mospasje të rrymës elektrike. Falenderoj po ashtu edhe
fshatarët, qytetarët e fshatit Florin që në ndihmuan dhe në kontributin që ky problem të zgjidhet sa më shpejt. Për hajër kanalizimit. Dhe i uroj një sukses shumë të mirë për në tashë. Problemet e Rudinës i kemi të mdhaja në kuptim infrastrukturor, kuptim të ujit, në kuptim të gjelbrimit, dhe unë kisha apelohë Forenës Qegranit që të ndërpresin me zgjerimin e fshatit në Rudinë. Duhet të presin që ne t'i urbanizojmë ato se lokalitete. Se normal, unë e këmë dëgjohë për pjeqëve, 1.000 metri i takon, do kush 10.000 metri, ajo shpe për të egoist duhet të thosh për të egoist, 20.000, 50.000, shkatëron, dërma. Nuk, problemi jam të takon një shpe, boni, e kjeri 1.000 metri, shembo, ama nuk takon të 20.000 metri. Jo, unë e mund premtoj se qërshqen e Rudinës nuk e ka ndorë basje lokale, se ju keni probleme basje lokale, si ta merë komuna licensën e menaxhimit tokës ndërtimore, atë qërshqe do të vendosë këshilli komunës, dekretari komunës. Dhe ne këto rase do të shofim dhe besoj me kriteriumin e drejtësisë, si folqin në gjëllarët, do të ndojmë të zjedhim. Dhe fasademi ka fol njerën kërë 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 Vetëm që e uzurpojnë shumë shumë në mënirë egoiste. 20.000 sara, ku e ndalet nafta? Jo, në gjohë nuk sa të edhe. Shabame, shumë të rrata që e rrëve në sajtë. Do regulojnë të punë. Kresore ato nuk kanë tapin. Shumë ka po vijë. Shumë ka po vijë, për shumë ka verë. Generatë të reqë të duen të përshpjetë dhe një. Për këtë lafë, vesjeli të epnik shumë. Vesjeli për shpjetë lafë. Bravo, bravo. Dhe një rrugë që ka këtoni kanalizimin dhe qifemi për sëri, për vepra të reja, për gzime të reja. Çovala timen e fat, e po i pak. Vetëm se çka forma ka qenë.